atë këtu kemi Woman Taker. Woman Taker është një fajisje që shërbet për dobësimin e pjesën të personave që kanë probleme me celulite, me mi peshen. Kjo ka një anë shumë pozitive, sepse dobësën pjesërisht, jo në gjithë trupin. Si mund të ilustrojmë këtu në anë një fashove, nëse personi ka shikon vetin që është shumë e shëndetshëm në zonën e barkut, vendosen në zonën e barkut, ose në zonën e kosërë, dhe pjesë tjera qëndrojnë ashtu siç nuk ka humbje. Pra, është vetëm 45 minuta që rrim personin, nuk ka asnjë invazive, nuk ka asnjë efekt anësor, edhe është shumë rezultative, mërëndë një mujët hum mjaftushën centimetra. Pra, këtë kemi me eksperiencen që kemi drejta një. Për të porositur një shërbim të tillë, klikoni linkun e poshtëm.